Se për që tu fjallë ti, sonte ishe shku në shpi tonë drejt. Kur mos du me të po të zatit me drejtorin. Veç ti burr ma të vetën, se sa ora shkoj i bëj të qatë gati dhe heci. Apo dën? Shuni bre, se sa herë po folni, po honi. Qyre kjo Sevda Ahmetoviqe që 20 vjet e ka burrin gurbet. Ku a ka gjem? Qysh bre 20 vjet tash? Edhe valdeti 20 vjet ka me nejt, a? Vallaj, sa mi ty të ka livdu, po nuk mujta me kuptu pse në veti thash ti martum. E pas qëllimin me ta gjetë naj gjermonke me ti bo letrat. O ty ben isha këty. Po, a pesheqin qofë më murë. Isha kënosh të punu që atje. S'po mujsha me nejtë, o vllavi jam unë atje. Ze ditën, ze natën. Nuk ishin mirë ata, o vllavi jam, s'ishin mirë. Që sa vjet e kom qikën mshel. Ai më ka bërë shumë mu. Po babgjysh, baba se ka majt nanën mshel, ai s'o ardhë me të thonë mshele fegjen. Po ti kishe pas kop një shtop në dorë dhe që shumë bo një hëgjëm, thotë që unë e të kom faj. Po i vallohi o drejtor, as vetë se kisha pa ditë që kom durë, se ke shumë nervoz diçka. Që sa pejën, sa gjilpanën e këshin pas në gjithë në të, veç qëre. Grusesa, çka ki farë cërtani Allah i leheqma? Keni shkel edhe ju në për to. Jeni ka doni mi hongër një në qetrën. Te e nive çka më tha? A kur s'ke pa që se ja? Se demek une e kum bo kitë farë cërtani. Mas njove shkon e naj mërqikën atje. Se e ka prish baba punën ty benan kim qa lypë mate. Çka boni mëre baba? Pa i mronoj me fjalë në konak të vetë. Me bo pa hira i mu madhon mu fegjën me veti. O, s'ta jep, jo, heq mos ki gole. Sa i kryt, që ki që kish. O Ilber që në hava. Valdetin të mama ke po. Dhe bombonat larmi pas ke ble. Pasha Zotin nuk është ajo që ju po mendoni. Pasha Zoti e që kje që po menojmë krejt, kje me sy po shihet.